Do të ndrojmë pak atmosferë e do t'i ftojmë ata që shkojnë pas rrugës suaj, rrugës artistët e humorit Adnanin, Eqremin dhe Halimin. Urime dhe përshëndetje të juaja. Urime dhe përshëndetje të juaja. Radio Odeonin e valë të mesme narije mirije na i me them stero, stero. Radio Odeonin e valë të gjata mirije na i me them stero spase. Radio të mund të na dëgjoni edhe përmes internetit në www.tak tak tak kushënder babadini me fener Hajde grua ke gatu me kop shkamin të asnizo me kop sakitin piko. Kurse neve mund të na gjeni te rrethi madh, te rrethi vogël dhe te shumë rrumullak dhe rrumulleq të tjerë. Atëherë në studio, operator, unë para mikrofonit të fiku një. Kurse operator në arkiv të fiku 2. Kurse operator në def të fiku 3. Pra ne jem të fiqat. Atëherë shkojmë me urimin e parë që ka ardhur për sot në radion tonë për të uruar një familje. Nëna Lumja me burrin gëzimin me çikën lumturin. I urojnë djalit të tyne pranimin në fakultetin e mjekësisë. Me urimin, sa ka barnatorja, infuziona paracetamola, qa djali jonë të shkon shkolla. Në urimin turrën, Motrat Fikretja, Safetja, Imretja, Detja, Betja, Letja dhe Hazretja me burrë të motrës vogël. Dhe vllaznira që rrinë të shpia, se na ka ko papunësia, Bahria, Ruzhdia, Muslia, Zibidia dhe Mizerja me gru të vllaut të mesëm pa shku me ujë të thjeshtë. I shkojmë me një këngë Potpuri gjakovare. Au. Veç këto janë ata që edhe din të këndojnë. Çarshit vogël, o mërtej dugoj, aman aman, çarshit vogël, o mërtej dugoj, aman e. Hej, Shke moj fiti që po qan, vrova komën në dyqan, dyqan ditë plaçin i syt, o vrova e komin, o vrova komën rafte e dyt, aman, aman, vrova komën, o vrova komën rafte e dyt. Hej, aman, moj në raft të dytë, zoti ty të vraftë, aman që e ke në raftin e dytë. Hej, hej. Dëgjues të nderuar të Radio Odeonit, një dëgjues i rregullt nga Hanoveri i Fushë Kosovës, ka kërkuar këngën Moj Selvi, po ne nuk e kem, po po shkojmë ta marrim në kojshi. O Ben Baksi, o zotni, knona kangën Moj Selvi se ta kthejna për vitri. Hajde ben për mrekulli. Moj Selvije, kujna je, Jam e nanës e babës, o, ku kam le, Jam e nanës e babës, o, ku kam le. Elesaka Dulon e kodër She Selvije moj hajde Luno me lodër O She Selvije moj hajde Luno me lodër. Elesaga Oh dulon e fusha She Selvije moj hajde Luno me cuca. Luno me cuca. Faleminderit. Urime dhe përshëndetje të juaja. Radio Deoni në valë të mesme dhe të shkurta në im dhe Mihri. Ja ke vjell. Radio Deoni në valë të mesme Mirie Naim FM Stereo. Atë shkoj me urimin e radhës. Djali i axhës së shokut vet i uron motrës e këtij shoku që përmena ma herët, që e ka atë shokun e tina nga Prishtina, Seldi, Sinani, Adrenalina. I urojnë djalit të tyre blerjen e adapterit të iPhone-it, duke i dëshiruar shëndet, lumturi, bagëti e bujqësi. Me urimin, nuk jam Mercedes që hi e mes në tej kalim, po jam djali i axhës së shokut që të don deri me një prill. Urimit i kacavjerrin dhe i kapin dorë për dore në bord shkolle, Xhigilushi, Gilushi, Lilushi, Tilushi, Lushi, Salushi, Shushi, si dhe Zadja me dhandër të vllaut të vogël. Si dhe djemt Kanushi, Çaushi, Çasushi, Danushi, Manushi, Hanushi, Sinushi, Dadushi, Rrushi, Amrushi, Kërkushi, Dikushi, Najkushi, hiq dhe askushi me familje. Këtë urim e përcjell një këngë e fëmijëve ngjyra kuqe shumë e bardhë. Ngjyra kuqe shumë e bardhë, quma qekqi shumë e bardhë. Oh, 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 oh. Ngjyra e kuqe shumë i gjanë, është edhe qanë, Një krejt ta me mban. Ngjyra e kuqe shumë i gjanë, është edhe qanë, Një krejt ta me mban. Jeli, jeli, li, amon, amon. Mejhane, Rëba bumi bam, o me dy mindila, rëba bumi bam. Mejhane. Brr, brr, bum, raba, bum. O me cfaj mindila. Raba, bum. Oj mihane na tranove krejt. Jalla moj mihona man aman bum ragang ragang bum ragang ragang bum ragang ragang Mindila. O me dy mindila. bum ragang ragang. Of of. Jalla sonte aman aman Dhe knojmë sevda ine Dhe knojmë sevda ine Ka ardhë me kolekte vete Na ka boshi vete Na ka boshi vete Ja la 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 la. Na.